E tani është momenti miqtë mi të dashur të ndjekim një material i cili e di sakt që ju intereson shumë, sepse të gjitha rejat e estradës shfaqin shumë interesim për juve publik i dashur. Ju intereson çfarë bëjnë, ku shkojnë, me çfarë merren e gjëra të tilla. Ndërkaq sonte do të kemi rast për herë të parë të kemi rejen e Gilit apo bashortën e djalit të saj Robertit, dhe materiali në vijim na tregon më shumë për të. E ndjekim bashkë tani. Në portal emrin e saj mund ta keni lexuar shpesh, mirë po në ekran se keni parë asnjëherë. Nusja e familjes Berani, Herolina sonte thyen heshtjen nga atelia brendit të saj të posahapur. Sot me mediat e ka më pak siklet, mirë po në fillim ishte tjetër situatë. Personalisht fillimi ka qenë normal, pak më i vështirë se nuk jam mësuar me pa veten natë shumë portale sa ka ardhur lajmi në fillim. Po me kohën edhe jemi mësuar dhe më ndej tu e pyet Robertin. O tu i thonë, o po më pengon qëky lajm, ose pse pe marrin çdo lajm, po bëhet shumë buje madhe pa kum kur gjë, se unë vipe një familje që s'është qemi në për media, edhe normal që ai ndryshim ka qenë shumë i madh për mu, po normal, tash e 4 vite jo mësu. Ndryshe nga çka mund të kemi parë, përse Erolina zgjodhi të mos jetë shumë para kamerave. Pikë së pari mu ka duk me dalë intervista për me bisedu vetëm për aspektin që jam nusja e një yllit të estradës tonë. Kom pas shef njerë me kone arrit në për veti, edhe kur gjenë koha, ta shë kom ha brendin tem, që kom punu shumë fort nda i ti, në me thonë që sa e sa vite, edhe kom vendosë që mi a fillu me dojnë intervista, se ta shë kam qka me tregu, kam qka me fol, a fillimi ka qenë shumë, më doke absurd me dojnë intervista, qka me tregu. Lidhjen nuk e pas kemi kuptuar që në fillim, Erolina dhe Roberti që e në kam bashkë për plot 4 vite. Fillimisht, se keni marrë vesh, ndoshta një vit e diçka, kur na e kemi veç fillu, unë atë kohë isha edhe në Itali të studiu, në Milano, edhe i kemi ikë shumë këtyne media, portaleve, sene, dhe ma ndej kur du lajmi, e di që ke qenë ndër të parë që më ke shkru, edhe të pata thonë që nuk du me dalë një herë, nuk kam arsye, po qatë moment që vendosime, këme qenë i pari, kështu që të kom premtu edhe ja ku jam. Na kem qenë shok, njemi mamotin nga Prishtina, të dalë, kemi pas edhe shëqni shumë të përbashkët, edhe ja ka njështë ashtu si shok. Unë atër isha me studime jashtë, edhe sështë që kisha qef mu lidhë nga Kosova, e kisha shumë synimi veç mi kry studimet, ma ndej qka të delë. E kom pas faktikisht të një me qëndru atje, pas ta erë koha e pandemin se këto, edhe lidhja shkoj si shkoj, tash jemi me një djallë, mas 4 vite diçka, edhe jemi shumë të lumtur. Roberti që arsyeja përse pas studimeve për mod në Itali, Herolina ndërroj planet dhe u këthyje në Kosovë. E me qka i morë zemrën? U konë djallë fantastik pri fillimit. Respekti që ka për mu, nga tere deri më sot, kur s'ka ndryshu, edhe ka qenë shumë tip, më ka supportu gjithmonë për fillimit. Gjithë vendim temin që e ku marrë, edhe nashtë ta tani qaj supporti saj dhe jemi kunë edhe si shok, të dalë, të më përqy, edhe mbi gjitha që zemrën e ka shumë të madhe, është tepër djali mirë. Lidhja kaloi në një tjetër stad me propozimin në Maldive, për të cilin nuk pas ka pasur dyshime. Pytja që ma kam bu krejt, u konë, a e kom dit, as e kom dit, edhe nuk e kom dit, do me thonë, as nuk kom dyshu, në fakt, se nuk është që e kemi full, në erë fejësën, edhe di që fejësën e kom pas gjithmonë, kom pas qef me kom vishë propozim, jo kështë të celebrime, tradicionali, ose di shka, kom pas qef me kom një propozimi thjesht, me ma bu surpriz, po që atëre, në koha që kemi shku në Maldive, nuk u konë as në plan, do me thonë që kemi full, edhe më ka arë surpriza ma e bukur një që e kom marë najherë. Konë shumë e veçantë, edhe ka përgatit njërë perfekte që asë nuk kom dyshu për asë edhe një sekundë. Një familje të një orë me shumë miq që shkon një dasëm e madhe për djallin e madhë. Na, faktikisht dasëm kena pas, për e kena bu vishë na dë, e kena pas shumë të arsyshme me celebru dashnin tonë, me një vend shumë romantik, jashtë, largë njerëzve, largë medjavë, po zëmë thonë që s'kena me bu dasëm, jera në pritje. Mos ndoshta na pret një ahen këtë verë? Mundësia për me bu darsëm këtë verë, absolutikisht jo, është shumë herët, unë edhe s'ta këm lindë, po normal mundësia për me bu darsëm gjithmonë ekziston, se kemi ka shumë arsye për me pas një darsëm, po ndoshta në të ardhme nuk i djetë.
Te ty thiri gjithçysh. Kurdo që të ndodhaje mes tjerash do bëhet pak edhe për çefin e familjes. Më tregu drejt, unë e Robeti jena shumë, dytë jena shumë qift, shumë jena të ngjajshëm, edhe jena shumë modern, edhe kena pas qef diçka viç vetë sa më e thirë, sa më simple. Për ta është normal që pak edhe qefi më familjes, Gili, ka qef shumë, tuk të konë që edhe Robeti është djali i par, i madhë, edhe ajë gjithë mund ka pas qef me buni dorsëm ma të madhe, po i vjen ku ajë gjithë qka. Gili është një nga artistet më avantgarde ndër vite. Kjo duke ta këtë bërë të lehtë takimin e parë që ditë jetë i sikletshëm, që në minutat e parë aprovimi pas ka ardhur. Takimi i parë me Gilin, se në fakt Gilin e kumë njoftu një herë të parën, e mande i familjen të krejtë. Takimi i parë e di që i kumë lënë shumë përshtypje se jom konë nështë ta ma e veçantë, ma unike, nështë ta kumë gjithmonë thëtë që ma ke kujtu pak edhe vetën dinin e saj, edhe nështë ta kjo ka qenë pak qana dyja me njëherë e kena pas atë farë klik, që thonjë se shqip s'po di që është mëj më shprej. Kena pas shumë frekuencat në gjajshme, shumë të njejta. Jena personalitite pak ma dominante, ndoshta, edhe e qojmë djarë zakonisht ti për mirë me njëna tjetërën. Ndoshta ma shumë se një non e dytë po se po, po e kom si shoqet ngusht, për gjithë shka drejtonat e ka jo. Rreth 2 muaj më parë, Roberti dhe Rolina morën epitetin e prindit. Në jetë erdhi djali. Ka qenë surprizë djali zakonisht shumë e bukur, edhe për mua dhe për Robertin. Në fillim do ishim me mbajt pak për veti, do ishim të shkojnë do shta 2-3 javë dhe tani jem gati me ndalajmin me dy familjet. Ja bënëm si surprizë djali zakonisht shumë, jem gzu, Gili, Agjiler, prindë e mi, te për shumë, tani në angës shumë bëshin a i gare, hajtë se thëshit, Vigjinë njëherë, se une kur jo martu ma vëtëm bu dhurat që nushën, edhe gjatë të në kohës, ma mirë të këshit bu një bebe se sa qenin me pas, po jemi këzu shumë, surpriza ka qenë shumë e bukur për kretë njëve dhe normal tash jemi ku jemi. Te preferenca e gjinis, ndështë nga ana e Roberti që janë familje me ma shumë gjini ma shkollore, ndështë ta kam pas qef pak me kohë, ndështë ta me kohë në qikë, po pavarësisht surpriza që u kon djalë, u kon tepër e bukur se kisha ndruar me kur gjën bot. Për emrin duket të kenë qenë mes disa alternativave. Fillim nuk më shumë marr vesh kur qysh se mund pëlqeshin disa emra pak më internacional, pak shqip, Roberti u kon më fokusuar me kon emri vetë shqip, shqiptar. Mandej me tregu drejtën dhe shta 2-3 javë para se me i lindë e vendosëm që po dojna me alon definitivisht Alex edhe i metë, ta shi shkon nuk mëj me paramenu asë një amër tjetër për ta. Në periudën e fillimit të mëmsis, ndima për Herolinën që është mes personales dhe punës në brendin e saj nuk po mungon. Ka ndimu shumë, mami jem, do më thone, kam gjatë tërkohës për gjithë shka për çdo pyetje, sidomos edhe Gili edhe ma shumë se na jetujem edhe afër, po e letë nuk është për asë një nënë, jo vëqë për mu, po ajo dashnia e ma dhe gjdo lodhje, gjdo pagjumësi, gjithë shka e më poshtë. Kafën cilja cilës? Ma që dhe aqes, po edhe ma qëtë Gili, me të thonë drejtën Gili qa që është e mirë, ma bënjë, jo, mosu qa, ti në shpitone, unë shpitem. Po, dyat, normal. Brendi veshjeve Rolina nisi në pati vetëm pak kohë më parë, mirë po po ecë shumë mirë. Planet për serim nuk mungojnë. Brendi e Rolina është 100% one. Dhe me thonë, jo mundu me kriju, me paracit stilin tem, karakterin tem, me bo gjithë dizajn, qa one jam, qa one e kësha vesh. Normal që gjithë kojtë të punët mos mi pëlqy, se gjithë kojtë shë ka ndryshe shien, stilin ndryshe, po një mundu me paracit një stil pak ma modern, pak ma minimalistik, me kun për çdo event. Nuk jam fokusu vetëm nga jana, vetëm në evente speciali ose diçka, kemi me bu gjithë shka në brendin Herolina, është e gjirë që unë jam të mendu me bu, kanë me kone dhe dy linja tjera që vinë shumë shpejt, kam e pas shumë ready to wear, sa të ju kom plani pre fillimit, që sështë në Kosovë s'ka shumë ready to wear, po normal që edhe unë fokusu dhe të ana ma formal dresses edhe kam e kone dhe bridal, po besoj që deri tash jam shumë e knaqshme. Për fund para se të ndajmi, vjet pyetje të shpejta për jetën e çift bashkë me Herolinën. Ti apo Roberti,
cili keni dashur fëmijë më shpejt. Roberti ka qenë gjithmonë ai që kisha pas qef pak më shpejt, mos me prit, mos me lënë edhe një kohë shumë gjatë. Un nashta kom pas qef me prit edhe pak, po pavarësisht jam shumë e lumtur. Cili kaloni më mirë me familjen e tjetrit? Dytë e kena raportin jashtëzakonisht shumë të mirë, është shumë e dyanshme. Cili është më vezvese në raport me djalin? Definitivisht jam unë, se unë jam shumë a vezvese, do me thunë diçka ndryshe, ndokët kur me e frimi apo jo, aden o pse që shtot, pse ashtot, e Roberti vish ma bën aden relax, se s'ka kur gjë. Ti apo Roberti, cili gjelozoni më shumë për tjetrin? Unë jam ma gjeloze, definitivisht, do me thunë nga fillimi, tash mu ka ek mak me kalimin e kohës, jo asë gjelozi ekstreme, po jam ma shumë se aj, thuja se heq nuk është, normal, në rastit caktume, po jo, Roberti nuk është heq. Tia po Roberti, cili nervozot më shpesh në tjetërin dhe cila është arsyeja? Unë definitivisht buna ma shpejt, jam tip pak ma temperament, edhe buna ma shpejt nervoz, po edhe më kalon tip shpejt. Roberti është shumë i but, ndokët kur njëtë nuk e kom pa nervoz, i me gjerat shumë shtruar. Tia po Roberti, cili është më i kujdesshëm për datat e rëndësishme në qift? Roberti është shumë romantik, ndoshta me kalimin e kohës edhe u mësu me kohën është ama shumë romantik, po datat, dytë nuk i harojna, datat që a i kena të nësishme për neve, asë njoni nuk i haron. Ti apo Roberti, cili bën tjetërit më shumë dhurata? Unë e shpri i dashni shumë e dhurata, në më thunë gjatë gjithë kohës në shkej me marë diqka për veti, kur nuk e lu pa i marë dhe ati diqka. Po, në është anë dhurata, matë mira, Roberti gjithë me ka bu. Ti apo Roberti, cili e keni raportin me rrjetet sociale më të keq? Roberti është shumë larg rrjetet sociale, domethënë as nuk poston, as nuk i intereson hiç. Unë me rrjetet sociale jam shumë e lidhne. Tash s'është që po kam shumë kohë edhe shkaku i djalit, po unë tash edhe puna normal që ma kërkon, po gjithmonë kam qenë me rrjetet sociale shumë e lidhne. Ti apo Roberti, cili e ka pasvordin e telefonit të tjetrit? Pasvordat, dy t'ja dinë njëri tjetrit, po s'është që ja kemi kërku ndë njëherë me këqyrë diçka ose diçka. Unë jam pak ma asdi që ja këqyrë i telefonin, për jo, s'kom pas kur arsua. Ti apo Roberti, cili është më kokëfort? Dytë jemi kokëfort, për Roberti është shumë a shumë se unë. Ai këm gullë dhe kur të këm gullë ka qef deri sa ti dela ti mirë, po në fakt edhe gjithë fundi dela ti na mirë.